Παρακολουθείτε σιγουά. Σι έγινε σιγουά. Situata tani ne jemi të gjithë teren, ju jeni në teren, e shikoni që prezenca e gjitha strukturave ka qenë gjatë gjithë kohës prezente ku do munden, pa tjetër që ka edhe zona ku mund të ketë edhe ankesa nga qytetarë që nuk pa ka reagim, por në fakt reagimi ka qenë maksimal gjatë gjitha strukturat. Kini parasysh që është edhe numri i mjeteve që na kufizon do njerë që ne të reagojmë në moment në çdo segment, por i kemi marrë me prioritete. Aty ku realisht prezenca ujit është më e madhe, aty ku ka dhe akses më të madh qoftë të qarkullimit të mjeteve, ne duhet të reagojmë më shpejt. Edhe një rast është edhe rasti këtu, që është Albano dhe Romina. Ktu në fakt është një rast që përsëritet pothuajse për herë sa herë që ka prurje reshjesh më shumë se normalen. Mos haroni që dia ka ndalë 108 mm shi, pra prurje reshjesh, që është baraz me një muaj prurje, nëse do të ketë shi të vazhdueshme për një muaj. Pra imagjinoni që gjithë prurje reshjesh kanë ardhur për vetëm 3 orë. Pastaj vendosim edhe pjesën tjetër që ka zona në Vlorë që janë në nivelin e caktuar, pra ka një disnivel midis rrugëve. Dhe ajo pastaj krijon edhe këtë efektin vas, po themi. Keni një problem të rëndësishme aktualisht apo jemi të organizuese e familjes sa janë? Shiko, unë e kam përmendur edhe dje që janë gati 55 banorë në fakt që janë evakuuar dhe janë të dy konvikte që kemi ne të shkolla tregtare të shkolla mjekësore. Janë asistuar qoftë me veshmbathje edhe me ushqime, por kjo nuk mjafton sepse ne jemi duke bërë një po themi një database të qartë me gjithë informacionet që kemi në bashkëpunim me drejtorinë e emergjencave, por pastaj për të marrë ato masat që vijnë më pas sa i përket edhe suportit qoftë financiar apo kompensimit për dëmet që janë shkaktuar qoftë në banesa qoftë në njerëz. Po biznesa? Biznesat normalisht nuk janë pjesë e paketës, por shikojmë të paktën që ne ti e zaurojmë apo t'i heqim ujin nga ambientet dhe pasaj të shikojmë se si funksionon kjo paketë. Para shikojmë të largohet ujin nga zonë? Shiko, para shikimi si pas biseda që i pas më bjetë duhet ikët dhe i sot orën 12. Por kini parasysh do me thënë që është në kapacitet plot edhe hidrovori, nuk ka ndaluar asë moment së punuari, por djetë me thënë që këto janë dhe pak të mbartura, këto janë investimet vjetra, duhet parë mundësia që më vonë pak të nga 4 pompa që kemi, 2 kemi pak më të reja, 2 t'i zvëndësojmë, edhe atë jemi duke bërë, sepse ato punojnë, por djetë edhe vjetërsia që kanë, edhe duhet pasur me shumë prioritet dhe me thënë që ato të ndërojnë e tarde. Falem dhe